kalojmë tek to qitjet me armë, trego pak edhe një herë regjia. Po ne kemi pjesë në ndonjë event, konkurs edhe tek qitjet apo është pasion tjetër kjo? Qitja më armë ka qenë ka nisur si pasion. Nuk kanë mirë stresin po, edhe akumulimin. Në të gjitha ato aktivitete që ke adrenalin brenda. Ja, edhe këtu edhe tek motori. Që ta shpjegoj edhe këtë pjesë ka pasur shumë peripeci që un jam pjesë e policisë apo gjëra të tilla, un nuk jam pjesë e policisë asë kanë komentuar si pjesë policisë ose këtyre domethënë un thjesht kam shkuar aty te poligoni. Qitje për një kohë shumë të gjatë, do më thënë 3-4 vite, mund të kem shkuar 2 herë një javë, 3 herë një javë, thjesht sepse e kam qef më heq stresin si gjë. Por ato instruktorët që janë aty e panë, do më thënë që, okej, po vjen shumë shpejt që hajde mërë ja dorën, edhe erdi një moment që artisht i mërë ja dorën shumë mirë. Kjo është, asë nuk kam pasur synim, asë nuk jam futur në kurs, asë gjë, thjesht e kam provuar dhe më kanë gjitur edhe kësë. Një ka që re dhe ke bërë kaq shumë gjëra që lidhen me pasionet e tua, të cilat i ke bërë realitet. Kem, tani mbaron edhe arkitekturën. Arkitekturën, po, shkollën. Mendon se me të mbarimin e shkollës këto pasione do të zbehen dhe do vazhdosh të jesh një arkitekte në të ardhmen apo do të mbash të gjitha në rrugtim? Për zbehen e pasioneve nuk mendoj as pak. Për pjesën e arkitekturës, arkitektura është një le të themi pasion për mua, por edhe prof, do kthehet shumë shpejt në një profesion. Që duhet marrë seriozisht, pra aty nuk ka ta bëjmë për qef. Arkitektura do certifikimet e veta, do eksperiencë, sepse ke përgjegjësi të madhe. Kështu që mendoj që si profesion do vazhdoj ta vë në zbatim pas një eksperiencë me studi arkitekture, pas një eksperiencë me projekte të vogla. Nuk mund ta nis direkt ajde merremi edhe me arkitekturë sepse ke përgjegjësi normalisht. Gjithsesi, si një arkitekt do shkosh në punë me motor. Po, pa tjetër. Trafiku. Pa diskutim me motor me vete.